Ayatollah Mojtaba Khamenei, si udhëheqës i ri suprem i Iranit, ka dhënë mesazhin e tij të parë publik që nga marrja e detyrës. Deklarata u transmetua në televizionin shtetëror iranian, ndërsa vetlideri nuk është shfaqur ende në publik. Në mesazhin e tij, Khamenei bëri thirrje për unitet kombëtar në një moment të tensionuar për Iranin, ndërsa paralajmëroi se ngushtica e Hormuzit do të vazhdojë të mbetet e mbyllur dhe do të përdoret si mjet presioni ndaj kundërshtarëve. Ngushtica e Hormuzit do të mbetet e mbyllur si një mjet presioni dhe bazat amerikane në rajon duhet të mbyllen, për ndryshe do të sulmohen, tha Ayatollah Mojtaba Khamenei. Deklarata përmbante gjithashtu një paralajmërim të drejt për Shtetet e Bashkuara. Lideri i ri iranian tha se bazat amerikane në rajon duhet të mbyllen, duke shtuar se në të kundërt ato mund të bëhen objekt sulmesh. Mesazhi u lexua nga një prezantues në televizionin shtetëror, ndërsa Khamenei nuk u shfaq personalisht. Sipas raportimeve, ai nuk ka dalë publikisht që nga emërimi i tij në krye të Republikës Islamike pas vdekjes së babait të tij, udhëheqësit suprem Ali Khamenei. Ndërkohë, tensionet në lindjen e mesme Savin dhe shtohen. Një zyrtar i lartë iranian paralajmëroi për pasojat të menjëhershme në rast të një sulmi ndaj infrastrukturës energjetike të vendit. Kreu i Këshillit të Sigurisë së Iranit deklaroi se i gjithë rajoni mund përballet me ndërprerje të energjisë elektrike brenda 30 minutash nëse shkatërrohet rrjeti elektrik i Iranit. Zyrtari ju referua një deklarate që ja atribuoi presidentit amerikan Donald Trump. Trump tha se mund ta eliminojmë rrjetin elektrik të Iranit brenda një ore, por nuk e kemi bërë. Sipas tij, një veprim i tillë do të kishte pasoja të mëtejshme në rajon.